Si një nismë e komunitetit, banorët e fshatit Dal të mbështetur nga banorët të fshatrave Pjetërshan, Kustar, Raq dhe Muglic, prej vitësh në mënyrë të organizuar pastrojnë hapësirat e fshatit. Përmes këtyre aksioneve synohet të rritet vetdia e secilit individ për ta ruajtur ambientin ku jeton. Madje një aksion të tillë e ndërmorën edhe gjatë vikendit të shkuar, kështu tha Palush Nikolla, kryetari i Këshillit Lokal. Po motivimi është shumë i mirë sepse pasërtia është mbi gjitha. Do thotë ne si fshat, po më ne Dal Kustar Pjetërshan, Raq, Muglic, gjithmonë pastrojmë, gjithmonë çdo vit e bëjmë organizime, domethënë për çdo vit e bëjmë këtë pjesë pastrimit. Me një qëllim se ta mbujmë të keqen. Ne po mundohemi të edukojmë ato të tjerë që e gjujnë brollokin, sepse kjo është rrugë. Këtu ne ecin familjarët, dalën për çdo prame, për çdo ditë ecin kam, shëtisin që është një pamje shumë e bukur, është një vend shumë i bukur, edhe kështu që po na munojnë pak, po na gjujnë shumë brollok, po munojnë me na priksh. Po na do të vëdësohemi e do të mundohemi që ato të vëdësojmë që me se gjujnë brollokin. Nikolla tha se është shumë e rëndësishme që komuniteti të jenë të bashkuar, madje bëri edhe një apel drejtuar vendbanimeve tjera që të veprojnë njëjtë. Pasërtia thash është mbi gjitha, edhe kështu që duhet më pastru, duhet më pasëm një ambient, pasëm me majtë ambientin pastër. Kisha apelu të gjitha ato, që mos ta gjujnë, vend e pa vend, sepse gjatë rrugës i kemi kontinuat, i kemi ato sportat po mënej që ku mund me gjujnë brollokin. I kemi organizuar si fshat, janë sportat gjatë rrugës, që ta gjujnë brollokin aty ku është vendi, jo ku nuk ka vendi, ta gjujnë për çdo vend ku sipas dëshirës tina. Ky aktivitet dëshmon për frymën pozitive dhe gatishmërinë e banorëve për të kontribuar në të mirën e përbashkët. Aksionet të tilla jo vetëm që përmirësojnë jetesën në nivel lokal, por edhe forcon lidhjen komunitare dhe ndjenjen e përkatësisë, u shpreh kryetari i Këshillit Lokal, Palush Nikolla.